8 terroristë shqiptar janë vrarë në Irak gjatë të premtes, bëhet e ditur nga mediat kosovare. Po si pas tyre, terroristët që luftonin krah ISIS janë vrarë gjatë një sulmi. Nga sulmi ajror në Irak janë vrarë 11 terroristë, ku 8 prej tyre mësohet se janë shqiptar. 6 prej tyre mësohet se janë shqiptar nga Kosova, një nga Maqedonia dhe një tjetër nga Shqipëria. Mediat kosovare kanë publikuar edhe emrat e të vrarëve në Irak, por shumica luftëtarve kanë marrë emrat të rinj duke luftuar krah ISIS. Ndërkohë lufta ndaj shtrirjes së ISIS tashmë është kthyer në një shqetësim ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara kanë deklaruar se do të vijojnë sulmet nga ajri në Irak. Kundër terroristëve të Shtetit Islamik, rreziku ndaj ISIS është konsideruar në të njëjtin nivel si ai ndaj Al-Qaedës.